Të nderuar televizionistë, mirëmbrëma, pa humbur kohë nisim këtë emision i cili është me të vërtetë shumë emocionues, ashtu siç e ka dhe emrin Emocionet e Pasndeshjes. Ka përfunduar përpara pak çaste sfida në Elbasan Arena, Elbasani Vllaznia, barazim 0-0. Nuk mjaftuan 4 shtyllat e Vllaznisë për të marrë fitoren në këtë ndeshje. Një epërsi e skuadrës Kuqe Blu, siç tham 4 shtylla, shumë raste shënimi, por në përfundim 0-0 dhe ekipi i Vllaznisë dorëzon vendin e parë, ndonse luajti mjaft mirë sot përballë Elbasanit vendase. Me ndeshjen Elbasani Vllaznia dhe atë Teuta Tirana, ku dursakët e Edi Martinit fitojnë 3-1, është mbyllur java e 8 dhe tashmë ka një përmbysje në renditje ku në vend të parë është Partizani, ndërkohë që Vllaznia ka zbritur 2 shkallë më poshtë. Për të analizuar pikërisht këtë ndeshje, por edhe javën e 8 të Abishtisë Superiore në përgjithësi, unë kam të ftuar dy figura shumë të njohura të sportit shkodran, është ish futbollisti dhe ish kapiteni i Vllaznisë, sot trajner me Akademinë Vllaznia, Amarildo Belisha, më së erdhi për sot. Mirëmbrëmje. Një e diele ngarkuar edhe për ju, sepse në orët e pasdites keni pasur ndeshjen tuaj për kampionat dhe keni fituar mjaft mirë. Po, çdo fundjavë është ngarkuar për ne, sepse janë ndeshjet edhe për vetë fakti se kena shumë ekipe në të akademisë që marrin pjesë në kampionatet e Super Leagues të moshave. Edhe gjithmonë fundjava është. Do të ta me pas ndoshta në pjesën e fundit të emisionit, sepse ky emision është kryesisht për superiorën dhe kryesisht për ndeshjet e Vllaznisë, por me që jeni në studio për interes të publikut, e bëm të ditur se sot skuadra e Vllaznisë u pësëmdhet se drejtohet nga tekniku Belisha, ka fituar me rezultatin 6-0 nda ekipit të Apollonisë. Ndërkohë, kolegu tjetër Ardit Mani na rikthehet në studio me një pas një mungese të arsyeshme. Mirëmbrëma, gati, kënaqësi si çdo herë në pjesëmarrje në emisionin tuaj. I përheshëm vazhdimisht në studio, por duke qenë jashtë studios, si e përjeton? Si na ndiqni? Them drejtën, dy rrallët e fundit me vëmendje shumë të madhe. Normalisht që ky emision shpalos pothuajse gjithë ecurinë e ekipit Vllaznisë me të mirat dhe me problematikat që ka çdo ndeshje. Uroj që kjo është vazhdimshti të jetë edhe më likuide edhe më e qartë, kështu që shpresojmë për më mirë. Mirë, pra këto të ndëruar shikues janë të ftuarit në panel, ndërkohë që mendimin e kolegëve tanë të teknikës Valmir Hysa dhe Ensar Basha do të përpiqemi të sjellim disa momente nëse do të jetë e mundur, nëse ato kanë arritur të shkëpusin nga ndeshja, episodet më të rëndësishme, ku si që thamë, kanë qenë 4 shtylla. 4 shtylla, njëra me i bukur se tjetra, 2 në mos gaboj nga Kevin Dodaj, një nga Qato dhe Bala. Dhe kapiteni Balaj, por 4 shtylla që nuk mjaftuan që Vllaznia të kthehet sonte nga Elbasani me fitore, një ndeshje mund të themi historike, edhe për faktin se pra herë të parë ndodhë një gjë e tillë ku dy tifogrupet kundështare, Tigrat Verde Blu të Elbasanit dhe Vllaznit Ulbras të Vllaznisë kanë ndjekur ndeshjen Elbasani Vllaznia në një tribun së bashku duke përcjell një fair play. Natyrisht kanë bërëritur, kanë mbështetur ekipet e tyre respektive, por gjithsa ka qenë miqësore, falë edhe një miqësie dhe një harmonie që kanë prej vitesh këto dy grupe tifozësh dhe ajo që u vure më saksishte për pikërisht për këtë bashkëpunim dhe për këtë ngjarje të veçantë ishte edhe fakti i mbylljes së ndeshjes kur gjyqtari Xhaja mbylli takimin. Të dyja skuadrat shkuan për të përshëndetur tifozërit përkatëse dhe ishin të dyja skuadrat së bashku përballë një tribune të përbashkët mes tifozëve Elbasanës dhe atyre të Vllaznisë. Pra, një fakt Belisha që nuk e kemi hasur, ndodh për herë të parë ndoshta edhe jashtë Shqipërisë. Pra është një mesazh që tifozëria elbasanese dhe ajo vllaznisë japin në këndvështrimin e përgjithshëm dhe merita në fakt është tifozërisë e tifogrupit Tigrat Elbasanës, Tigrat Verde Blu të Elbasanës, se cilët kanë bërë ftesën zyrtare për miqtë e tyre shkodranë. Është një gjë e mirë, një gjë domethënëse, si gjithmonë Vllaznia është e para në këto gjëra,
si me futbolin e meshkujve, ashtu me futbolin e femrave, tashmë edhe me bashkimin e tifozërive, miksimin e tifozërive. Është diçka domethënë se një frym bashkëpunimi, një frym paqe që në fund fundit transmetojnë domethënë atë misionin për çfarë është sporti. Sporti duhet na bashkojë, jo të na ndajë. Këtë mesazh besoj se mos mirë e lënë edhe tifozët sot. Gjë që besoj se do të dalin modë dhe do ta praktikojnë ndoshta ata tifozërit e tjerë mas nesh. A ditë një ta vetë? Besoj se është ky do të ishte lajmi i parë më thon drejtën, sepse është dhe, është historike. Është historike. Është vërtet ajo që thotë profesori që Vllaznia si gjithmonë është e para, por duhet falëndëruar edhe tifozat tifogrupi i Elbasanit, të cilët më thon drejtën u bë shumë fair play loja jashtë fushës. Ashtu siç ishte shumë fair play edhe brenda fushës me disa raste ndoshta të vogla, por gjithsesi një ndeshje shumë fair play si brenda fushës por ashtu edhe jashtë fushës. Për të vërtetuar pikërisht një element të tillë, Rezia ndoshta shumë shpejt do të na bëjë të mundur edhe disa foto dhe video që kolegu ynë i nderuar nga Elbasani, gazetari më i njohur Fatmir Popja i ka dërguar enkas për emisionin ton Emocionet e pasndeshjes, ku dallohet qartë entuziazmi në tribunat e stadiumit, por edhe përshëndetjet mes të dy skuadrave. Të futemi tek takimi. Duhet të theksoj se ftesës që theti që i kanë bë tigrat ultrasve ton, është përgjigje e ftesë që i kanë bë ultrasit në neshën ose me Ignatjen, ose më nuk e di një neshë këtu që kanë në Shkodër, kanë ftuar tifozët verdh e blu për të ardhur për të njëjtë neshën e Vllaznisë. Dhe kanë qenë prezente? Kanë qenë prezente në stadiumin Loro Boriçi, kjo ishte ftesa kthimi por, i vizitës. Një tjetër element bashkëpunimi ka të bëjë edhe me ndeshjen Tirana-Elbasani, ku në stadiumin kombëtar të kryeqytetit vllaznit ultras janë bashkuar tifogrupit Elbasanës. Është një bashkëpunim që ka disa neshë që praktikohet. Pak javë më herët. Pra, kjo vlen, kjo është e rëndësishme, është një mesazh sepse du ta pranojmë. Kena shumë nevojë për këtë mesazh, kena shumë nevojë, sepse vetë futbolli ka kaluar në disa kanale të dhunshme, disa kanale që nuk i shkojnë për shtat mesazhet që jep futbolli. Kjo është diçka që duhet marr shembull për mendimin tim, edhe nga tifozërit e tjerë, edhe ta shohin sportin si shfaqje dhe jo si luftë gladiatorësh. Në fakt, një gjë e tillë na ditë u fol ditë më herët, më përpara që nga fillimi i javës dhe pak kush e mendonte se mund të realizohet zyrtarisht. Por sot ishte surprizë, ishte surprizë, ishte më të vërtetë ishte surprizë, por është sakt që sporti përveç objektivave kryesore që ka në fushë, është shumë e rëndësishme me realizuar objektivat që ka jashtë fushës, miqësinë, harmoninë edhe normalisht sportit jetë pjesë e knatësisë të atyre që vinë për me pa neshin. Ndërko që presim për edhe atyre materialit e ardhura nga Elbasani, posashisht, ja, të janë momentet e falenderojmë, dhe rasin të falenderojmë kolegun tim të ndërruar Fatmir Popja, cili ka dërguar për emisionin tonë pikisht këto momente. Kjo është momente, si që thash me heret, shikoni, ishin të dyja skuadrat bashkë, fillimisht tashmë Vllaznia po të rihiqet, e bëri përshëndetjen së bashku me to, po natyrshëm që ekipi Elbasanit, duke qenë se luan banderola, në stadion, banderola flet shumë domethënë. Ajo banderola është jashtëzakonshme, që janë që të dy bashkë dhe në mes janë dy përfaqësuese të dy tifozërive me logot e tyre duke i dhënë dorë njëri tjetrit dhe në mes tyre të dyja të gjithë tribuna broret dhe kjo është me të vërtet, është për tu përgëzuar dhe kap njësin që e përcjellim edhe me video edhe janë atë disa foto ndoshta gjatë neshës, por tashmë të kalojmë tek ajo që ishte më rëndësishme, sfida në fushën e lojës, një sfidë e cila ishte shumë e dëluftuar. Pati momente Vllaznia mjaft mira, por mas të harrojmë që në pjesën e dytë nga fundi i takimit një Kristi Qarri që u shtërua në Herone në brenda 3 sekondash, një shkiputi akrobatike me kraunë djathtë dhe pasaj përsëri me këmbë dhe aty mund të ishte më të mbyllur ndeshja. Shumë e saktë. Unë them një ndeshje e studiuar mirë nga të dy trajnerët, një ndeshje shumë e mirë Vllaznisë
deri në minutat e fundit të pjesës parë, një pjesë e dytë po e njëjta pasqyr, deri në minutat rreth minutave 70, kur ndoshta edhe jo gjendja fizike, por ndoshta edhe ngarkesa, por ndoshta edhe zëvendësimet bënin që Elbasani ndoshta të kishte një marsh më tepër. Të them të drejtën, taktikisht kena luajtur me dy ekipe me mënyra të ndryshme taktike, por me një qëllim që Messi fush të ishte i mi popullum. Dhe të them të drejtën, un jam përsëri i shtyj fort ndoshta edhe profesori ndoshta mund të jetë dakord me mua, ende s'po gjejm një alivod në mesin e fushës i cili ndoshta ka arritur ato balancat në mes fush, mes dy raporteve dhe ka me punën voluminoze që ka bë, ka arritur qetësinë dhe sidomos te topat e kthym. Un tham të drejtën një krymi dhe i Çato sot ishin të mrekullueshëm, por ndoshta futja e Karamanovićit ndoshta ishte shumë e parakoshme, sepse tham drejtën cilësitë e tij janë shumë të mira, por sot përveç fantazisë duhet edhe ana fizike dhe atletike, pra vrapimi, gjë që për cilën nuk ishte në momentet e duhura Karamanovići. Ndoshta mund të ishte zëvendësimi i Karamanovićit në pjesën e dytë, por gjithsesi këto janë zgjedhje që trajneri i bën. Ndoshta pjesa më e madhe e lojës foli për vllaznin, foli me çarkullimin e topit, po edhe me rastet ku nga ana statistikore 11 raste janë tona ku 4 janë shtylla, mos harrojmë. Në fakt, më thonë drejtën, është edhe një shtyllë nga vetë Elbasani, qofse e kujtoni në pjesën e dytë. Një largim nga Kornja, po një tip autogolit, dhe të thëmë të drejtën, ashtu e vërtetoj fjallën që thalë trajneri, çdo gjë ishte me ne përveç topit që nuk kaloi vijën e portës. Kështu e tha tekstualisht. Edhe jam krejt dakord me uroj shumë për Doden, ashtu si që uroj edhe për Djem të ri, si Delaj edhe të tjerë që janë në stol, të cilët shpresoj që do t'i vinë momenti dhe do t'i japin maksimumin, po për sot, po më varësit rezultatit, Vllaznia ishte fituese në Elbasan. Belisha, Kevin Dodaj u shpallë dytarë ndeshjes, jo vetëm për dy shtylla që realizoj, por edhe për atë që farë prodhen në fushën e lojës, pa shkuar të aja që farë dha në fushën e lojës, zedhja trenerit e përderejsh për ta aktivizuar nga minuta a parë, ndryshe nga qëfar ka bërë javët të me pashë, kër e ka njësur me Delajnë. Ishte e goditur, ishte e gjetur, apo hasjën në kondeshtim të ju specialisteve të cilët e keni edhe ato rezervat të uja? Tashmo, po t'i shohin edhe Dode, edhe Delaj janë të tjenjetit pozicion, të tjenjetit profil. Delaj e majti formacionin në momenit që Dode doli me t'kuqe, ju la mundësia Delajt edhe e majtë atë pozicion për dy neshe, pasi bani dy paracite shumë të mirë në Shkodër. Bani dy neshe shumë të mirë dhe normalisht aj që lunë mirë dhe më thënë nuk kapset në zëvendësohet, i dzuni vendin, të shjerë dhe momenti Dodës për të futë, sepse normalisht e ka pak atë autoriteti se ka për bani neshe pak më shumë si sa Delajt, edhe në është të trajneri besën pak më shumë se të Delajt e Dodë. Dhe mëndoj që zjedhja foli i dhe drejt trenerit. Pa më vërsi se dhe Dele kër u fut u mundu me lonët e matë mirë, po ashtë nësh kër futesh që nga minuta a parë, motivimi, e nësh nga stoli, sepse varet e situata e nëshës kër futesh, si ashtë ekipi, a përgjigjit ekipi me gjetën mënyrës si kur i informacion. Por mëndoj që janë dy lojtarë për tashmo atë fitun për ne, edhe cili do që tjetë fushën e lojtë besoj që ashtë i vleshën për ekipën edhe janë shumë problematik për ekipët kundërshtore, sepse vetë lojë atyre që tentojnë një kundër njëshin gjithmonë, janë shumë të shkatë dhe janë shumë të zhdërvjaltë. Thash me herët që në pjesën e dytë ishte i momenti i artë i Kristi Çarrit, duke që treneri portierer i Dalë Ekiçi që të jaftë të fundit ka punuar mirë me Portën, jo vetëm me Çarrin, por edhe me kolege që ka në grupin e portierëve, me Jukaj, që është një portier tashme i fituar edhe i gatshëm, por edhe të rrit e tjerë që ka që i stërvit. Ideali, jo këtë javë, nuk ka punu këtë javë, ideali punën gjithmonë, është një ideal punëtor. Ka pasur disa reagime, ka pasur disa reagime ndaj mosbesimit e Çarrit. Mund të ketë, sepse të shi lojtari ka momentet e veta, a që ma shumë portieri që i ka ma të evidentume, sepse është pozicioni i kulun është shumë delikate dhe normalisht që është maj dukshëm.
por do të ketë edhe kritika, nuk ka ndonjë gjë, ne jena detyruar kur merr përsipër me drejtu një ekip me bë me marr përsipër një detyrë, duhet pranësi dhe si kritikat, si edhe meritat, sikurse po e japim sot. Por në përgjithësi ideali është djalë punëtor që ka punu, ka vite që punon aty, po të ishte që kontributi i tij nuk do të ishte i vlefshëm, besoj se edhe presidenti me stafin nuk do ta kishin marrë, do ta kishin ofruar për disa vite në ekipin e parë. Mendoj që Kristi bën një ndeshje të mirë, gjatë gjithë ndeshjes nuk pati probleme, pavarësisht domethënë situatave dhe presionit që u mundu Elbasani në momente të caktuara me shtyp përpara, ai ruajti qetësinë dhe i zgjidhi situatat për mendimin tim, nuk pati asnjë defekt, asnjë problem. Siç e tha edhe Arditi, besoj që Vllaznia dominoi lojën sot. Mu duk veti, domethënë, pavarësisht se ishim të luajtur në Elbasan, mu duk veti sigurisht ishim të luajtur në Shkodër, e përsinë fushën morëm ne komandën e lojës, pothuajse gjatë gjithë lojës e kishte Vllaznia. Edhe fati risku i keq ishte që thjesht, domethënë, nuk arritëm të shënojmë gol. Mos harrojmë se kena luajtur përballë një Elbasani shumë të kompletuar, të investuar këtë vit me pretendime të qarta. Edhe besoj se në aparencë ne kena hub 2 pikë sonte, por po të shikojmë me gjendje me më vonë, ndoshta do të them që do të jenë të kënaqur edhe me këtë pikë që morëm në Elbasan. Është vërtet e ardhit se të si theksoj Belisha, e theksoj edhe trajneri i Vllaznisë se kuadrati humbi 2 pikë në këtë ndeshje. Por të kalojmë tek kampi i Elbasanit, dy shkodranë në formacion. Dyshkodron Hakaj dhe Don Hasani. Dyshkodron që bënen mirë, pavarësisht se un Hakën e posh një pozicion pak më të avancuar. Ndoshta është pozicioni që i ka pas qef çdo moment. Po ashtu janë lojtarë që kanë eksperiencë, kanë emër, janë figura që në kampionatin shqiptar kanë lënë shej. Por më thon drejtën mu 3 pikat forta më pëlqyen tek Elbasani, portieri 1 i cili, domethënë, merita e trajnerit që bënin revolucion duke shtuar superioritet numerik në nisjen e lojës, duke luajtur një portier me lut me kom dhe duke zgjerr një lojtar më përpara, duke shtuar mesin e fushës dhe duke siguruar topin e parë. Po vërtet se ndoshta presioni që i bëmë në disa raste e bëni pak të vështirë në pasin e parë, duke gabuar në dy raste dhe duke tentuar edhe me rreziku. Kjo është zgjedhja që ka bërë trajneri duke besuar shumë te portieri. Shumë interesant, po ndalemi tek portieri i Elbasanit. Nuk kam parë portier të luajë. Është portier që ka luajtur edhe e ka marrë trajneri që te Shaktari mos e gabosh. Bos ndoshta është edhe një aventurë më tepër sepse jo, kjo edhe është... mund të ndeshkohet, sepse pati rastin pjesën e dytë kur ai ishte në mes fushës. Shive, bëri rolin një mosin në disa raste në harkun mes të fushës. Në disa raste në futbollin modern sot po kërkohen lojtarë portiera që lojnë me kam, jam dhe me pas me natër në dhejtë. Ashtë larkë zonës, sa ishte sonte. Shive, aja është tek pjesa eksperiencë që ka portieri, më sotë, dhe tek ajo siguria që i merë portieri. Me to në drejten, unë sëtë kam po një portieri që rralë e kena po në kapitanin shqiptar, por edhe dy sulmusat si numëri 9 dhe numëri 10, ze grosë edhe të them të drejten që nështë nuk janë gjedhen e tyne optimale fizike, sepse dhe trajneri ashtu e deklaroj, por kam përshtypjen që do të jenë sulmuesat që do të lojnë shenjë kampionatit shqiptar. Duke mos u largur nga portieri Belisha, pam një moment apo dy momente kur edhe tribloi. Kaq i qetë ishte, kaq i saftë. Kjo është eksperjenca që ai tregon domethënë. Me shumë besim. Ka besim, un pa dyshim që jam i bindur që Elbasani do ta psojë për atë portier. Fati ishte sepse me atë siguri, me atë vendosmëri që lunej, nuk ke kush kanë pa gabu. Edhe sonte bëni 2-3 gabime, por fati i tij mirë, që nuk ishte momenti për të ndeshku. Por Elbasani do ta psojë për atë portier. Varet, tashi gjaja mirë si thallë Arditi është që je një lojtar më shumë në qarkullimin e topit kur e fillon nga poshtë. Domethënë një gjithmonë e ke fillon jo nga qendra mbrojtje, por fillon nga portieri. Edhe ekipi ka mundësi me mund çu pak më lart. Është një modul apo një taktikë ashtu siç është edhe në futsal kur portieri merr përsipër dhe luan si për të krijuar superioritet. Kur skuadra ka nevojë për përsi numerike. Për të krijuar superioritetin numerik ndaj ekipit kundërshtar. Në fakt po është edhe diçka tjetër, profesorit do ta ketë vurë në goditjet standarde nga qendra, goditjet në fall. Rreshtimi i ekipit Elbasanit dhe dalja mbrapa shpinës të një lojtari që ishte në linjë
dhe pasi i shkurë dhe kërësimi nga krahu i tjetër, në qoftë se Kivore ishte shumë interesante, sepse në të dy rastet ne na vunën me pasin e fundit na vunën në rrezik. Megjithse me sa vunë re, domethënë ishin të studiuar edhe nga ekipi vllaznisë kjo, sepse po në dy raste ata na vunën në rrezik, por nuk ishte ai problematike madhe, domethënë që ne shtyshim dhe të rrezikoshim te porta. Përveç një rasti që rasti portierit që thëm të drejtë nuk po dëni punë të madhe çorri, po aty nota 10. Për ta mbyllur me Elbasanin, sepse do të përqendrohemi tek Vllaznia, Hakaj dhe Hasani. Një Hakaj që më duk i rilindur në fushën e lojës, me një freski, me qetësi, maturi, me i përvojë, që si shtatë ardite ai parapelshen lojën mes fushës dhe përpara. Ndoshta më mirë që ai aty ti besohet mes fushës, se më tepër e shikon në mes fushë dhe në zonën kundërshtare se sa në prapavi. Vetë loja, vetë Elbasoni, skemën e lojës që kishte zgjedhur Elbasoni 3-4-3, jepte përparësi Hakaj që vazhdo të merrte më tepër për pjesën e sulmit se sa për mbrojtjen. Një element që ai e preferon shumë. Te ne për shembull nga që ka pas dëshirë për të dalë përpara, kena pas shumë momente që ka lënë hapësinat mbrapa. Edhe ajo është koordinimi, mbyllja e lojtarëve të tjerë për të mbyllur hapësinë që letë Hakaj mbrapa. Sot ishte në habitatin e tij, ishte në lojën e tij. Dha 2-3 topa të sakt për cross, por fati ishte që qarrin në momentin e parë ishte që e priti me dorë se krosi Hakaj ishte që erdhi në shtyllën e dytë, edhe qarri ishte në momentin e dytë. Edhe Hasani ka atë eksperiencën, sepse po i bëhen vite tashmë në kampionat shqiptar, ka në rrugë disa ekipe në kampionat shqiptar dhe ka atë eksperiencën e durën, edhe domthonë let pa lund pa presion. Besoj që i bën një paraqitje të mirë, pavarësisht rezultatit. Te kthehemi tek formacioni Kuqi Blu, ku ishin pikat më të forta në reparte? Po, sa më të drejtën, në komplet mes i fushës është për të vlerësu, pavarësisht se ndoshta Vendosja Karamanovicit ishte pjesë ku nuk u furnizua shumë bola, dhe të them të drejtën, mas rastit me kokë, nuk ishte, do të thonë, pothuajse ishte jo ekzistent në fushë, jo për volumin e lojës që bën, por për rishmërinë. Të them të drejtën, krahu i majt, si Jago, si Dodaj, ishin pikë referimit për, ndoshta është edhe vendosja e trajnerit që ka tentu me lujtë shumë të hapun në krah, si Doda dhe edhe kurse krahu tjetër, sigurishta me topat e vertikalizuar nga qendra, po ashtu edhe mala duke u futur në qendër. Ndoshta ishte gjetja zgjidhja e duhun për të rrezikuar. Tham edhe unë jam dakord krejt për njeriu e ndeshjes që është Doda, por unë tham që një mbrojtës mbrojt është gjetë Vllaznia, është Jago, i cili çdo ndeshje është të tregu përveç fazës defensive edhe ofensive është ka një vlerë shumë të rëndësishme, sikur ka fituar sigurinë më tepër, edhe po rrezikojmë në atë krah, në krahun e majt, po rrezikojmë shumë. Dhe shpresoj që vazhdimësia të jetë kështu. Momentet e javës së parë, në fakt, ka pasur hezitime ndaj tij, kam parasysh edhe disa kolegë të hezitime kanë qenë edhe për Dodën, edhe për... Të cilët kanë reaguar ndaj blerjes së këtij mbrojtësi. Por e ka përmbysur. Them të drejtën, për mua është një pikë bëjaki e fortë tek mbrojtja e Vllaznisë. Për momentin. Konkretisht mund të them që Ulix Kotri ka pasur shumë rezerva. E kemi ndjekur ndeshin ndoshta dy javë në Loro Borisi së bashku dhe në ato ndeshje ka pasur ato ndonjë reagim apo ndoshta cilësitë e tij teknike nuk janë, domethënë në nivel të kënaqshëm për mendimin e vet brazilian, domethënë dihet që ato janë vinë përgatitur. Ato kanë gjithmonë probleme në fizike. Ai ka pas disa probleme fizike prej mos aktivizimit, por unë të them drejtën qysh vitin e kaluar që ai erdhi tek ne, qysh momenti që erdhi nga Maqedonia, duke ditë se çfarë futbolli ka Maqedonia, çfarë niveli ka, kisha besim se do të ishte një nivel të mirë, të kënaqshëm, do të na shërbejte. Pavarësisht se vitin e kaluar ka pas edhe dëmtime, e kanë shoqëruar dëmtimet dhe normalisht kur jemi dëmtime nuk arrin kurrë me kapat forcën atë maksimale, si thonë, gjendje fizike maksimale. Tash besoj se ai është rikuperuar plotësisht, ka marrë minutat e duhura, ngarkesat e duhura. Shoh që edhe ekipi tashmë ka më besim te ai. Edhe loja po ta shikosh gjithmonë kur do na më shkon me krah, gjithmonë tentoj më shumë nga majta. Edhe sepse krosit i ka të sakta, topin e njeh shumë mirë.
është domethënë është i sakt me topin, pavarësisht se është pak liberal edhe ai në aspektin mbrojtës, atë aspektin defensiv është lënë pak për dëshiru, por besoj se do të gjehet ekuilibri si do të mbrojtë atje. Sot më thon drejtën në disa ditë luftime ishte kërkoi se ditë kërkoi regjis koleg dhe Hysa dhe Basha tek ato materialet që ka dërguar kolegu in Fatmir Popja nga Elbasani është një moment i dëmtimit të sulmuesit Shkodranë Nxjerrit që u aktivizua në fundin e takimit. Po, ky është momenti saktësisht pritet është sipas informacionit që na jep përsëri Popja është dërguar në spitalin e Elbasanit. Urojmë si informacion që ka se si është gjendja. Jo, nga momenti i urzimit edhe domthon momentin që ra dhe momenti ku vuni dorën, shpresoj që mos jetë klavikula sepse na kena një eksperiencë me malin dhe shpresoj që mos ketë atë problem, por me sa po shohim kam përshtypjen se ky problem do të jetë. Uroj që jo, por a dha disa sinjale pozitive me aktivizimin në fushën e lojës. Duket se e njeh mjaft mirë topin pas e po, edhe zonën kundërshtare. Në çdo moment lojtarët kanë nevojë për minuta. Ka ardhë nga stoli, donë të tregoj edhe i cilësitë e vete. Një lojtarë që let me shpirë shumë, është një lojtarë që e njeh lojën, por momenti i tij normalisht momenti i keq për të. Shpresoj që mos jetë në i dëmtim i rëndë. Uroj që jo. Me që jemi tek stoli, Belisha, kolegu juaj, i afërt Gjerman Lika, cili po përfundon edhe kursin UEFA Pro, e shprehur me superlativa për Ersi Zaganjorin, që si pas ti është një futbolist me shumë të dhëna pepër të mira dhe gjithë një si pas Likës, a i kërkon dhe deklaron që është nuk është i bindur shumë për mos aktivizimin e ti, pra kërkon të ketë me te për minuta. Tekstualisht shprehet që nuk e kuptes se përse trajneri i Budarisht nuk e aktivizon këtë futbolist për të cilin a i beson shumë, atë shme te për që e ka pasë sportistit ti në tek Akademia Vaznia. Edhe të cilësit e Zaganjorit tashmo janë të evidentume dhe klubi po thuj se të më thonë është mërëni të komplet situatës, por po të shikosh me vëmendje të ekipi jonë ka shumë të ri. Dhe të shi trenerit i kërkohet llogari për rezultatet. Me të vërtet që ne strategia klubi të shi me afru të rritë dhe me mujtë me mush me lojtarë Shkodron, por trenerit mërë përsi për riskun sepse është punë vend një punë që edhe duke pas parasysh se tashmë kena 4 ose 5, 3 që janë pjesë e ekipit, por besoj se sa më shumë të bëna që më shumë i bjen forca goditëse, forca potenca në ekip. Edhe besoj që kjo është arsye pse Zaganjori nuk ka depërtu deri tash. Aty jo, ka pas minuta. Aty ka pas minuta, por nuk e diun. Është në orbitën e Vllaznisë, por minutat i ka me pikatore sepse për vetë fokus e kena shumë, kena Dodën, kena Delajn, kena Tafilin që ka hyrë të shmo, kena Aronin Jugën që e kena portierin që është për ekipi ju, ekipi Vllaznisë është i te mushën me lojtarë të ri. Ka dhe të tjerë të ri që janë, edhe të tjerë. Në ekip është Spahia, është Ibrahimi dhe disa të tjerë të cilët janë pjesë po të shikosh, Smalici. Po të shikosh, Vllaznia beson të këta lojtarë. Edhe vlerë të thosh, vlerë të Zaganjor dihen tashmë sepse ai ato përveç stërvitjes, ato aktivizohen me ujë së njëshën dhe po bojnë shumë mirë. Spikate, atje ku janë. Ujë së njëshën Vllaznia Dinamo shënoi 3 gola dhe prandaj po them. Ktu ishte edhe ajo si Zaganjori, si Zaganjori, edhe gjithë të tjerë që janë në stol i këshilloj që të presin momentin e tyre. Të presin momentin e tyre të stërvitjen sepse ata janë tashmë lojtarë të Vllaznisë. Nuk është prekupimi a do luajnë te Vllaznia apo s'do luajnë. Problemi është kur do jepet mundësia. Në momentin që i jepet mundësia, të jenë gatshëm për me e mojtë vendin. Siç thonë më parë për Delen që ju lë mundësia, dhe e mojti për 2 javë, sepse ne themi drejtën njëjtin problem kishte si Zaganjori dhe Dele. Aty ishte. Po kishte 2 vite që pothuajse nuk kishte minuta fare. Ju lë mundësia në momentin që ju lë mundësia ishte gati. Ruajti momentin, e fitoi, tashmë është evidentuar dhe e detyron edhe trajnerin për me e fut. Bëhet probleme për trajnerin dashi sepse e fut në dilemë. Pra këtë thëmë edhe si Tafili, unë për qef kam qef me po dhe Tafilin.
Ta them drejtën. Një rast simpatik e kam pëlqyer. Qyse iku Alivoda, thash mendova që po, po vetëm. Po vjen një Alivoda tjetër pa fusin, pa japi mundsinë edhe Tafilit. Sepse me sa kam njëk, domethënë në kampionatin me 3 që ka luajtur me Partizanin, ka shfaq cilësi shumë të mirë. Por ajo që më pëlqen më tepër tek Ensar Tafili është vrapimi i tij, ka një ecje për poshtë elementeve me topin, por ka një ecje, më themi me diapozon. Unë mendoj që një Karimonović i ri po vjen te na. Domethënë ne mund ta shohim Karimonovićin edhe disa ndeshje, pavarësisht se ai ka ardhur nga dëmtimi edhe nuk duhet gjykuar kaq shpejt, sepse e lutur me vlerë se kësa dihet vlerë. Ka luajtur kampionat shqiptar, por po të marrë minuta Tafili, besoj se vitin e orshëm do të kena një dilem. A ditë rëndësishme unë një grupi këtë drejtë ja profesorit, por është garant për të ardhmen. Shumë e rëndësishme është strategjia e klubit, edhe si mjet, me të thonë drejtën, klubi ka bërë mirë, ofrimi i lojtarëve të ri cilësor, dhe është gjë shumë e mirë kur këto lojtarë janë në fokusin e ekipit. Është vërtet ajo që cilësitë e zakanjorit njihen, po ashtu edhe të Tafilit po ashtu njihen, unë po thuj se i njaftë të dy nga afër, edhe të thëmë të drejten me vjen njëzë zakonisht mirë, po ashtu si për Delin edhe për Dodin, por të thëmë të drejten, çdo lojtar, sidomos të ri, do të presin momentin. Dhe kjo është shumë e sigurt dhe shumë e qartë për çdo të ri që nuk duhet mërziten, por në momentin që është momenti i tyne, të japin maksimumin ashtu si dha Doda edhe Delaj. Flasim pak në përgjithësi edhe për ndeshjet e tjera të superiores, java 8 është mbyllur me dy ndeshjet e sotme, Elbasani Vllaznia barazim 0-0, ndërkohë që Teuta sfidon Tiranën e Niko Dovana me një super gol të Shkodranit e Arsit Kruja. Për to, për ndeshjen e Teutës, pastaj edhe tre ndeshjet e tjera. Të them drejten, e mendoshe një rezultat të një fitore të Teutës këtë ja, sepse unë nuk e di opinioni si është, por nuk kam një opinion të mirë për Tiranën e këtij vit. Domethënë nuk e shoh Tiranën të lojë të ekipet të pretendentëve. Pati rritje dy javë të fundit. Pati rritje, por besoj nuk e shoh të ekipet pretendentëve. Shënoi fitoren e parë javën e kaluar. Final Four nuk e shoh. Varet, domethënë si rezultat të Udën e pritshë që do ta fitonte të Udën ndeshin më radh. Vetë rezultati foli domethënë që ishte 1-0, 1-1, atëherë shënojnë Teuta dhe dy gola tjera dhe nuk e vunin diskutim ma fitore, në mëne, blindoj si thënë fitore. Edhe Ignatja bani punën e vetë cila fitoj, po ashtu edhe Partizani, besoj se neshet këndonë logikin e du, nuk kena pas surprize fort këtë jo. Ardit Partizani fiton 1-0 me një Shkodran tjetër si Marcelino Preka që shënon golin e fitores dhe merë dhe vlerësimi lojtari ndeshjes, pra sem një ketë Shkodran sfikat. Sem drejten kampionati shqiptar ka fillu me marë formën e vetë. Dhe po thuj se ekipet që pretendojnë, sepse është kohë a heret me nohet për Final Four, por ekipet që po pretendojnë, po thuj se janë gjesh gjitha ekipet dhe po synojnë vendin e parë. Nështë mund të ketë lëvizje, mund të ketë rotacione, por unë e shëf Durësin, ashtu nështë me një neshje, sepse edhe kampionati nuk ka në ndryshim të mëllë mes shumë ekipeve, si dhe mos 5-ja parë, aty janë me organiken, si me lojtarët, po ashtu dhe me lojen. Nuk mund të shofim në ndryshim shumë të mëllë, sepse po të thojmë sot neshja Vllaznia Elbasani kishte një ritëm nën mesatarë, unë mund të thëmë që nuk është e vërtet. Ne pati një qarkullim topit, pati një loj atraktive, pati raste, pati shtylla, pati loj efektive, por unë të thëmë, po ashtu dhe të Durësi, po me dhe Durësin me Tiranën ishtë një ndeshë shumë e burë. Pra, pa më vërshisë nuk u vunë asiherë në diskutim fitoria Durësit. Unë të thëmë që merita të ekipi Durësit po njëhet dora e edit, aja është, sepse edhe mos të arrojme dhe Durësi pati largime. U largu qendra mbrojtjes që kishte 4-5 javë nga gabimet e qendrës mbrojtjes, ekipi Durësit hubi. Por unë shoh që ka 2-3 lojtarë shumë të mirë, që mund të zjarin ekipin shumë më përpara, aq më tepër që në këtë ndeshje zëvendësimi që i bani Edi në mesfush, i dha dorën ekipit në mesfush dhe i bani golin në numri 21 ose Gabosha. Por të them të drejtën, kampionati ka filluar të bëhet i bukur.
ka filluar të ketë ato ulje ngritjet e ekipeve. Unë e shoh Egnatin po prap pretendente, po pavarësisht se ndoshta jo me lojë shumë të bukur si kena po vjet, por është një ekip cinik dhe ka krijuar një eksperiencë ndoshta me vjet me si mjet të kampionatit të superiores. Tham që mund kena konkurrencë, mund domthon Vllaznia mund ketë konkurrencë si Partizanin si Egnatin, më ekipe të tjera, Dinamoja është ekip që ka luhatje. Dinamo ja ka me ordin e trenerit. Kjo pjesë po me ordin e trenerit, kjo pjesë mund të jetë tek pjesa e katërshës. Ka pas nevojë Dinamo ja ka pas nevojë sepse lojtarët i ka po ti shikoj. Shumë mirë po. Po ka pas nevojë për një dorë të hekur, për një trener që merr përgjegjësi. Domthon trenerët që ka pas Dinamo kanë qenë trenera eksperimental dhe që kanë dashur me evidentu veten, ndërsa doja përmendim tim tashmë është i evidentuar edhe dihet domthon eksperienca e tij dhe sukseset e tij, besoj që kjo ka qenë blemja më e mirë Dinamos në kohën e dur, mendoj unë, që do të bëjnë rotacionin sepse unë kam shpreh në fillim të kampionatit, kam shpreh që Final Four i pothuajse i vjetshëm ka më kanë, vetëm thjesht ndryshoi Dinamo me Tiranën për mua. Dinamo la që ishte sfida hapse, ja pse 8 edhe pse Dinamo duk sikur po fitonte me lehtësi, në fundin e takimit laçianët rrezikuan seriozisht dhe e shkurtuan diferencën gati sikur kishte pak loja dhe mund ta barazonin. Është kjo që them pra Dinamo është mësuar me këto trenerë që me lut futboll të hapur dhe doli rezultati s'doli kurse. Jo cinik. Doja do rezultatin, kohor për rezultatet dhe ka marrë përsipër me drejtu dhe e poshtë edhe deklaratën e tij që ishte shumë i mërzit, domethënë me pjesën e lojës, pjesën e fundit lojës, pjesën e dytë, domos pjesën e dytë lojës. Një trener italian tek Laçi pas dorëheqës Armando Cungut në kryet e Laçit. Për mendimin tim këtë i përkoshem, moment deri në momentin i përkohshëm thuhet, por mund të jetë, mund të vazhdoj. Një pyetje që u bë nga studio, ai theksoi se mund të pyesni presidencën apo e kanë në dorë presidenca, un kam ardhur që të jap kontributin tim. Tashmë Laçin për fazën e parë deri në mërkatën e janorit, besoj se s'ka as trener italian as një trener që i bën këto momente, sepse vetë kontingjenti që Laçi ka nuk të lejon më, sepse ka pas shumë largime dhe presidenca nuk i ka zëvendësuar ato me lojtarë cilësor. Kanë marrë lojtarë të ri që duhen kohën e tyre për të ambientuar dhe për të hinë në ritmin e kampionatit. Mendoj që Laçi për momentin është ekipi më i dopt i kampionatit. Edhe sjell me trajnerin italian që vjen jashtë realitetit shqiptar, aty do në dorën e një trajnerit me eksperiencë, që ato mangësi që i kojnë lojtarët, mi mulu eksperienca trajnerit dhe skemat e lojës dhe taktika që do të njekon trajnerit. Për mendimin tim nuk ka qenë zgjedhje e duhur për Laçin. Do të vazhdojnë në këto ujnat deri në janar. Mendoj. Kampionati do të ndërpritet për të lënë rradhën e ekipeve kombëtare që do të luajë kombëtarët e Liga e Kombeve. Ndërkohë që edhe kombëtarja Vuzdhënie ka një ndeshje shumë të rëndësishme dhe me shumë vlerë, ku i vetmi përfaqësuesi i Vllaznisë, në fakt janë 7 shkodran që janë pjesë e kësaj kombëtare, por nga Vllaznia është i vetëm Kevin Dodaj. Ndoshta edhe kjo ndeshja e sotme mund ta ndihmoj Dodën se t'jap më të mirën. Do ndeshën zyrtare. Ka bë evidentimin e vet në çdo ndeshje më përpara me Vllaznin dhe normalisht është i ftuar tek ekipi kombëtar me meritë dhe me mundën e vet. Shpresoj që të ketë minuta edhe te kombëtarja sepse tash hapat fillojnë rritën, kërkesat fillojnë rritën jo vetëm nga klubi por edhe vetaj si lojtar. Uroj që të ketë minutazhin e vet dhe trajnerit i japin kohën e duhur për me spikohat edhe për me treguar cilësitë e veta atë njëra që i ka. Sidomos në dy luftimet një kundër një, shpresoj që t'i jepet një mundësi dhe t'rregojë aftësitë që ka. Ndërkohë për kombëtaren e madhe, Silvinho me probleme, me dëmtime, por ka harmonizuar. Tashmë e ka skuadër gati duke. Tashmë e ka të kristalizuar me pjesën e grupit, e din tashmë vetëm thjesht ishte ky Bajaziti, ishte domethënë ardhja e re që e kishte sjell. Besoj se do të bëjë një paraqitje të mirë, nuk e di, varet tash. Edhe të përgatitjet që do të bëjnë për ndeshjen, domethënë.
E mbyllim këtu pjesën e superiores me analizën e holësishme të sfidës Elbasani Llaznia, sepse ky emision më tepër e kryesisht është ndërtuar për të analizuar ndeshjet e Llaznisë më një herë pas përfundimit të saj, qoftë në Loro Buriçi apo në stadiumet e Shqipërisë, por në përgjithësi edhe për ndeshjet e tjera të javës së 8 i konsumuam të gjitha. Tashmë kalojmë tek ajo që tha më herët, jemi në mbylljet e emisionit. Pak minuta për Akademinë Llaznia, një seri ndeshjes dje dhe sot të luajtura në fushën sportive apo në stadiumin e Rashid Rusi, patëm kështu është emërtimi, edhe pse ndoshta është larg aty imazhit të stadiumit. Maraton ndeshjes nga Akademia Llaznia deri tek ndeshja e fundit e femrave, Superliga e femrave ku Llaznia e mbylli deri diku edhe me errësirë, sepse të tilla ishin vonesat e ndeshjeve, por fitoi me merit 8-0 ndaj Kino Studios. Ranë sy ballafaqimet, po më themi derbit apo klasiket Llaznia Tirana me 4 skuadra ku bilanci është 3 humje dhe 1 barazim. Kan humur pikërisht ekipet e Llaznisë U13 i drejtuar nga Khaled Hoxha, ekipi U17 me trajnerin Arber Shytani ka humër 0-1, ka humër 0-1 edhe ekipi U18 me trajnerin Malvin Macerovi dhe ka barazuar 2-2 ekipi U19 me teknikun Elvis Flori. Ndërkohë ditën e sotme kemi dy fitore, paktën e kanë përmirësuar bilancin. Ndeshjet tuaja sot profesor e përmirësuan bilancin e humjeve të djeshme, kanë parasysh fitoren ekipet U16 të kolegu tuaj Denis Mijani mundi Apolonin 7-3 dhe ju për U15 fituat thellësisht 6-0 me Apolonin. Po nisit tek skuadra juaj. Sa i kënaqur jeni me? Do ta filloja qysh të ndeshjet e djeshme sepse uni noqa të gjitha edhe merdhi keq për U17 dhe për U18 sepse në fushën e lojës nuk u tregu ajo rezultatin e më nuk i përgjigj lojës. Po ta shikosh lojën. Gori golat kanë ardhur në 5 minutën e fundit. 5 minutën e fundit sepse duke tentuar për të marrë fitoren, është dëshira e fëmijëve, djemve për të fituar ndeshjen, edhe bani që me kriju hapësina mrapa dhe me kundërsulme, prandaj them që merrdhi keq sepse pothuajse gjatë gjithë lojës e administruan ndeshjen si U17, si U18. Edhe U19 bën një paraqitje të mirë sepse kalojnë avantazh, edhe u barazu, u bën një ndeshje luftuame, pavarësisht se ishin dy, domethënë për mua te U19 ishte një ndeshje e barabartë, sepse ishin të dy ekipet shumë të mira dhe u bën një ndeshje shumë e fortë. Super ndeshje, sidomos pjesa e dytë. U kënaqëm duke e parë. Ne ishim së bashku edhe me ju edhe me drejtorin e Akademisë Alban Hasani dhe pam një goditje prerë të një traverse që u duksi kur sigur ishte gol. Ishte gol. Ju reaguat edhe ndaj arbitrat, ishte gol. Fati juaj keq nuk është vari. Sepse ai mund kishte qenë edhe mund kishte qenë edhe gol. Traversë dhe në vim. Kryesore, domthonë kryesore për pakten për fëmijët e mi është edukimi, është shkolla, edhe sporti të jetë sekondar, të jetë në pjesën plotësuese sepse në këtë moshë nuk duhet të fiksohen edhe të fillojmë të bëjmë ëndra, të krijojmë ëndra pa qenë. Sinjalet duhet të vinë natyrshëm, duhet të vinë natyrshëm, thjesht sportin e ka arktim për momentin. Nëse me forcën e tillë, me ndihmën e Zotit do të shkojnë diku, pse jo, do të më bëhet e qefi që njëri prej dy të djemve me tre shegu. Që të dy janë me po, djali i madh është U17, ndërsa djali i vogël është U13. Djali tjetër i kena importu, i kena importim nga Akademia dhe Dorë. Quhet tek U17 djali tjetër? Andiri Belisha. I përshëndesim pra dy vëzët futbollist Belisha, nuk ka ku shkon më mirë. Dy fjalë isha më thon për ekipin tim tashmë ose di që edhe Nezhim Shtupina i ka dy fëmijët me ekipin, por duket se nuk i ka me. I ka te Atletiku. Te Atletiku Shkodra. Sepse është mosha që mosha vogël mundohen më stërvitë ajo zonë të shpiku, të vendi ku kanë më ofër të mundë. E kam masmuar në një intervjistë Shtupinën duke i kërkuar përse nuk vinë djemë tuaj tek Llaznia dhe i u shpresë se i pëlqen grupi,
tek Elis Legata, tek trajneri që është rritur, janë ambientuar dhe është mirë, ndjenë mirë atje, ndosha dhe mund vinë, bile madje me pa thënë që unë i kam kërkuar që të vinë të Vllaznia, por ato nuk kanë banuar. Përfundimin gjithë se cilin djali Shkodrës të Vllaznia, ko. Nga do që të shkoj, nga do që të cilët, prapse prap të Vllaznia do të... Për ekipin, tuve që fitua 6-0, autor të golave, përsërë sepse ndoshta ato pjesëtarët e ekipit tuaj tek sa ju shikojnë në studio presin diçka nga ana juaj. 6 gola, 2 ka bë Kupliku, 2 ka bë. Me emra dhe me emra, nëse Heldi Kupliku 2 gola, Luka, djali Edi Lux ish futbollisti i Vllaznisë. Duket se vjen nga Adaçi kë. Po. Se Edi Luka i kam parasysh. Një gol Royal Duka edhe një gol të fundit është s'pun kujtohet. Gjithsesi u bën një neshë, fitore merituar. U bën një neshë e mirë, u bën një neshë e mirë. Djemt e morën seriozisht neshën. Është neshja e tretë që ne zhvillojmë. Neshën e parë me Lushnjën kena fituar 15-0. Neshën e dytë kena fituar një fushë shumë të vështirë për mendimin tim si Shënkolli, 0-2. Edhe kjo ishte neshja e tretë, 16-0. Këto rezultate në fushën tonë vijnë për efekt sepse fusha jo në lejon për me shprej aftësit teknike të lojtarve, mu shprej në fushë edhe mendoj që kena mundësi, është fusha, është hapsina, është ma madhe, kurse për shumë në Shënkoll kur lujtme ishte një fushë e vogël, një fushë naturale që me reshje shiot ajo u bote e po përdurushme, por gjithsesi Allah aty djemë të luftunin edhe ishin goqëm edhe i përgëzoj dhe për përkushtimin që këto dy muaj kanë tregu sinsonës e servitore, ashtu dhe nëshje. Jini i knaqur nga grupi, më ndoni që ato femi që keni në skuadrë për ju ndjekin dhe kanë marrë diçka nga ana juaj, kanë parasysh një sanë servitore ju kanë ndjekur të kësa ju për i flisnit skuadrës dhe shumë për tyre ishin shumë të vëmendshëm në njërën që si po e ndërtonit fillimin e servitjes. Kjo është ajo që ne i mshojmë më tepër, gati komunikimi me lojtarët, komunikimi me fëmijët, sepse ne quhen trajnera, po në vërtet ne jemi mësuesa. Ne në rrok po ne duhet të mësojmë për mu stërvitjet atje. Më stërvitjes për me lujt futboll. Po nuk arritëm të mësuos si bëhet stërvitja e futbollit, nuk mundëra më mësuar për me lujt futboll më vonë. Pra gjëra duhet i marrim gradualisht. Në këtë moshë ato kanë është një moshë delikate që duhet kristalizimi i veprimeve në grup, sepse po thuj se dhe mëllon pjesa më mëllon të një të shi pun teknike individuale i kojnë marë, të U11, U13, U14, edhe kojnë marë, kojnë një moment që të shi duhet me kristalizu në dërë veprimet njëri me tjetërin. Edhe kjo është ajet që unë humi shumë kohë nga stërvitja duke i folë, duke i bo biseda të nëryshme për rëndësin e komunikimit edhe bashkë veprimit dhe të lojës në grupë, dhe më thonë. Kjo është e që unë i mëshoj më atë e për që i kërkojnë nga këta djemë, pa më varsisht dhe më thonë përqendrimi, si që thë edhe ti që përqendrimi është gjoja kryesore. Në qovë se nuk i e përqendrum të kajo që i bënë, nuk mundesh të kalojnë gjonat edhe nuk mundesh mi kapë më mëra pa. Ardit Mani i krahës pozicionet si video analiste është në profesion është trener futbolet dhe drejton një akademi shumë mund themi cilësore si që është Shpresa, shoqata e futbollit Shpresa. Këto rezultatet e akademisë së sotme nuk po futemi do të tashëm në një radhë të për ekipin tuaj apo në një ku akademinë Vllaznia. Përfshir edhe fitoren e U16 me trajnerin Denis Zmiani 7-3, si meriton përgjigjen edhe Zmiani. Është vërtet ajo që tha profesor Belisha se Vllaznia është gjitha ekipet private synonimin e kanë që lojtarët e mirë dhe bashkëveprimin ta ketë me Vllaznin. Dhe kjo është synonimi i çdo trajnerit të ekipeve private që lojtarët më cilësor të jenë tek Vllaznia. Uroj shumë që të rezultatet vazhdojnë, por duhet të them edhe diçka që shtoi profesori, që diskutoi profesori. Fati i madh i aty në fëmijëve që kanë profesor Belishin aty, nuk është vetëm nga eksperjenca që ka si sportist, por edhe nga pedagogjia që tregon sepse është ka të bëjnë shumë mënyra komunikimit me sot me brezin e ri, është më tepër që është një brez totalisht ndryshe me atë paktën që kena kalu na ose si brezi jonë. Dhe të them drejtën, dojnë shumë pedagogji për me realizu ose me arrit aty ku mendon profesori ose dhe vetë akademia si që ka qëllimet e veta ose dhe pikësinimet e veta.
Unë e njeku sepse kam shumë lojtar aty. Jam shumë i gëzuar që emnat njoftun janë të trajnimit të futbollit, por edhe të pedagogjisë edhe të mësuesisë, sepse këtë bëjnë shumë. Janë aty dhe kam komunikim shumë mirë me gjithë trajnerët, po ashtu edhe me stafin drejtues. Pra, janë lojtar të shoqatës që kanë kaluar nga ekipi Shpresa, ashtu siç kanë kaluar nga akademi tjera, nuk mund të them. Po bashkëpunimit që është realizuar. Po patjetër. Aq më tepër që ky vit është kam përshtypjen që është shumë më i mirë në organizim edhe në bashkëpunim, them të drejtën, nuk kena pas asnjë lloj problemi në problematikat e ikjeve, si kena pas dikur, sepse ne pothuajse kena diskutuar dhe jena shumë kënaqur sepse nuk ka se ikun lojtar, por ikun cilësor dhe ato që kanë ikë besoj se janë kthy. Sa i përket organizimit, më ka bërë përshtypje dhe një takim që Akademia Vllaznia në faqen zyrtare ka publikuar, takim me prind. Pra drejtuesi i Akademisë Alban Hasani ka zhvilluar një mbledhje, një takim të zgjuar vetëm me prind të sportistëve për të trajtuar situatën. Është një format shumë i mirë që më njoft problematikat edhe prind vet në rrallë të parë, problematikat e secilit për fëmijëve, por edhe më njoft me trajnerët sepse është pak e vështirë. Një takim më tepër në gjithësues edhe me një edhe anën e prindëve. Problematika kryesore ishte më tepër domethënë orari i kufizuar që tashmë tash dimnit kena edhe transporti i fëmijëve sepse ata kanë duhet një pjesë ekipe duhet ta bëjnë stërvitjen natën sepse tash dita shkurtu edhe problemi është domethënë që me gjithë më të mirën e duan për gjithë secilin grup mosh që mos mu privu sepse ato fëmijë përveç stërvitjes kanë edhe orarin e shkollë që do të përkushtohen për mësime, detyra që të bëhen. Pra, kjo ishte më tepër edhe transporti i fëmijëve sepse jo në larg, si thonë, ka një pjesë që kanë nevojë për. Kjo ishte më tepër një takim ndërgjithësues edhe me ditë me një edhe prind, domethënë. Pavarësisht se ne na nin nëpërmjet si drejtorin, si koordinatorin, si një trajnerëve, fëmijët na nin edhe nëpërmjet fëmijëve na nin edhe prind. Po kishim qef që edhe print me ardhmë një dhe ne që ka ndaj gjatë që mund të arrejt. E mbyllim dhe futbolin e moshave, krejt në mbyllje fleshe për do flasim në fakt emisionin e arshëm të mesjavës në studio sport që është të mërkurin, me gjërësish, por për kategorin e dytë të futbolin shqiptar janë lutë ndeshët e javës e tretë, kërë ndeshët e kësa jave ka qenë në Puk, në stadiumin Ismail Gjemali, në ndeshën Tërbuni Basania, fiton Tërbuni me rezultatin 3-0, ndërkohë që ka fituar edhe Veleqiku, ndërkohë që Mulani është mundur në transfert me naftetarin dhe ka probleme në fundin e tabelës së klasifikimit. Por, fitoria ardhit e Tërbunit ndaj Basanjës e ka ngritur në renditje në kuotën e 5 pike, vetëm 2 larg Ilirisë, e cila ka mundur brenda Beslidhjen me rezultatin 2-0 që ka shkaktuar sot edhe dorëheqjen e trajnerit Dritan Smaili. Pra, ekipi Lexhan është pa trajner mbrëmjen e sotme. Ndoshta mund të mësohet shumë shpejt se kush mund të jetë zëvendësuesi, por po nisi informacionet më të fundit. Po nisi nga Beslidhja, me të thënë drejtën, vjen keq për trajnerin Smaili sepse them drejtën, vjet edhe si mjet ka bën një punë të jashtëzakonshme. Dhe ekipi Beslidhjes deri, domethënë arritjet që ka bërë deri tani janë fal punë shumë të madhe që ka bë profesor Smaili. Ne ishim në Pukë, Basanjë, unë e kam pa live, edhe të them të drejtën, më vjen mirë për Pukën, ashtu si më vjen keq edhe për Basanjën, sepse ishte një derbi interesant në letër, por në fushën e lojës. Në fushën e lojës, them të drejtën, ishte një nivel shumë i dobët i Basanjës në gjitha aspektet. Po të nisesh nga emnat, them të drejtën, në shpërtu habit, por Puka kishte marrë shumë seriozisht neshin dhe u zgjidh shumë shpejt. Dhe tham që ekipi Basanjës duhet të koordinohet shumë mirë dhe të mendojnë për ndeshjet e tjera, sepse po të shikojmë nga ndeshjet që ka zhvilluar, të them të drejtën, lënë për me dëshiruar shumë. Nuk mund të them të shohim problematika tek raportet, por me vetëm pikë ka mbetur Basanja sepse ka humbur në transfer. Po të nisë, unë kam pasur ndeshjen e barazimit 3-3 në Bushat. Në Bushat, por kjo ndeshje, ajo ndeshje ishte ndoshta edhe pothuajse si fitore, por ne që në Puk, them të drejtën, më la shumë një përshtypje shumë të keqe në kuptimin e interpretimit lojës nga gjithë lojtarët. Nga dalësim loje, sikur
golat që u bënin ndërprerjen më shtatë dëshirën për me shku tek një interpretim ndryshe i lojës. Për gëzime për tribunin ku dy nga tre golat janë shënuar nga futbollistët shkodran pikërisht Jurgen Gjini dhe kapiteni Vildan Kaçubela, për gëzime edhe për Veleçifun dhe për trajnerin e kësaj skuadre Besnik Dulit që ka fituar këtë javë dhe është aty në mesin e tabelës së klasifikimit, ndërkohë që tribuni me trajnerin Sinan Bardhi duket se këtë sezon Bilisha ka synim seriozisht për të kapur kategorinë e parë dhe pastaj edhe më lart sepse aty ku ka pasur vendin. Tërbuni është një ekip që thonë në të kategori që gjithmonë ka kanë kërkues dhe ka bëu ekip për të pretenduar për të dalë, për të kaluar kategorinë. Mendoj që ka bëu një grup të konsoliduar me Djem Shkodron që do të japin tonin kampionatet dhe do të jetë në ekipet kryesore për të rivalizuar. Nisësi duhet pranuar që grupi i kategorisë dytë ku luajnë katër skuadra shkodrane është bërë shumë interesant dhe ja vlen për të ndjekur, do ka shumë ndeshje të cilat kanë më të vërtet cilësi, por shumë shpejt pritet të startojë dhe kampionati kombëtar i kategorisë tretë, aty ku klubi futbolli Shiroka ka surprizuar me organizimin, me përbërjen, me drejtimin, me stafin që ka dhe duke që do tjetë një surprizë dhe bukur klubi futbolli Shiroka për këtë sezon futbolistik. Me këto lajme nga kategoritë inferiore, e mbyllim emisionin për sonte, falënderit Belisha, urime për fitoren 6-0 të Apolonis, urime dhe për performancën e dy djemve tuaj dhe shpresojnë, jo vetëm t'ju ngjajnë, por dhe t'ju kalojnë në karrierën tuaj sportive, edhe njëherë përfitoj nga rasti t'i përshëndes nga ekranin, nëse janë akoma zgjuar duke ndjekur emisionin dhe duke ndjekur babain, këtë do t'a vërtoj, bezetetoj kur të mrejnë në shtëpi vetë Belisha. Falenderit Ardit Mani. Kënaqësi. Falenderoj edhe kolegët e mi të teknikës, krye teknikun Valmir Hysa dhe kolegun tjetër Ensar Basha. Nga unë Gasper Marku, mbyllim për sonte, do të takohemi të mërkurin në orë 20:30 në emisionin Studio Sport. Dhe atëherë miru pashim.